Temperaturat e larta dhe sezoni turistik kanë rritur sëmundshmërinë tek fëmijët në Lezhë, 45 deri në 50 është numri pacientëve të vegjël që paraqiten çdo ditë për ndihmë mjekësore në urgjencën pediatrike. Infeksionet dhe alergjitë që krijohen nga deti janë shqetësime që paraqesin fëmijët gjatë kësaj periudhe. Mjeku pediatër Mark Marku thotë se numri pacientëve pritet të jetë çdo ditë në rritje. Aktualisht, në rastet kryesore që janë në urgjencë, janë kryesisht gastroenterite, që do thot bardh vjella, që janë o me origjinë virale ose alimentare ushqimore. Rastet e dyta që janë kryesisht janë temperatura shumë të larta që ka dhënë ky lloj infeksioni viral, dhe rastet e treta janë kryesisht alergjitë të shumta që janë që nga pickimet deri tek problemet e detit. Kemi rritje të numrit të smurve që vijnë nga pushuesit, veçanërisht nga Kosova, nga edhe në mesërisht janë ato që vijnë nga jashtë që kanë ardhur për të pushuar në Shëngjin. Prej disa muajsh, urgjenca pediatrike e Lezhës mbulohet me mjek për gjatë 24 orëve, ndërsa u kërkohet prindërve që të bëjnë kujdes gjatë kësaj periudhe. Prindërit në raport duhet të kenë parasysh veçanërisht ato që shkojnë në plazh, në fëmijët e vegjël duhet të shkojnë maksimumi deri në orën 10:30 ose mas orës 5:30-6. Së dyti, fëmijët nuk do të rrinë në diell, parasysh sepse dielli i dehidron dhe duke dehidruar ata fillojnë temperaturat dhe smunjët. Së treti, çdo fëmijë i smurë, i cili ka probleme, qoftë infeksioni viral, qoftë diella, qoftë temperaturë, nuk duhet jo vetëm shkojnë në plazh, po duhet kërkojë si zban nimin e mjeku specialist. Sëmundshmëria tek fëmijët pritet të arrijë pikun në fund të muajit korrik, ndërsa janë marrë masat për të përballuar situatën që mund të krijohet.